Secili në jetën e tij ka momente të vështira, ka momente humbje të njerëzve të dashur dhe pikërisht aty kur ti mendon që bota është përmbysur dhe nuk ka asnjë rrugë zgjidhje, të del dikush që të ndriçon duke të thënë: "Ej, gjeje forcën brenda vete, sepse ti e ke." Për këtë motiv vjen sot Floreta. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Si jeni? Mirë, faleminderit. Urdhëro, urdhëro. Faleminderit. Ja ku jemi, në ka një mesazh për ty. Nga do ta nisim? Unë jam Floreta Sula. Vim nga bashkia Prenjas. Neve ishim si familje, ishim prindrit, ishim 4 fëmijë, edhe kishim edhe gjyshen në familjen tonë. Çfarë të kujtuar që u emocionove? Në 98-ën humbim vllajin. U tronditëm shumë, diskutoshe, ishe një dhimbje shumë e madhe. Sepse... Dhimbja ka mbetur aty, a? Ka mbetur. Si ka nësi herë, në fakt. Mas 2 vite gjysë, 3 vite, martoj motrën e madhe, se ishim pa martuar të gjithë. Vllaj ishte atë kohë, ishte 21 vjeç. Pastaj, mas motrës, martesës motrës, 2-3 vite më vonë, jam martuar edhe unë. U divorcuam kur vajza ishte 1 vit e gjysëm, ishte shumë e vogël. A u martove dhe pastaj u divorcove? Po, por 2 vjet e gjysëm kanë ndenjur atje. U ktheve tek babai, edhe u ktheva tek shtëpia e babait. Kthehem aty, por ishte shumë e rëndë në fakt, edhe për mua, edhe për prindrit e mi ishte shumë e rëndë. Pse? Jetojmë në fshat ku mentaliteti vazhdon akoma, po në ato kohë ka qenë... Akoma dhe më i rëndë, sigurisht, një gruaj divorcuar që kthehet me fëmijën. Kur kam ikur që atje, dhe më thënë kur kam ikur pa afru kë shtëpia, kam ndaluar në një vend edhe nuk futesha dot në shtëpi. Pse? Mentaliteti? Më falni, po. Po ti dëgjoje, ta thonin ty, apo të vinin fjalët e të tjerëve? Mjafton të vështroj një copë herë një person edhe e kupton aty ndryshimin që diçka nuk shkon. E kam rritur vajzën me pensionin e prindërve, me shumë vështirësi. Ti nuk punoje? Jo. Merreshim vetëm me punën në fshat. Me tokat, e mbjellnim, grur. Sigurisht babai ishte kryefamiliari. Babai ishte kryefamiliari dhe megjithëse kishte humor, djali ishte njëri shumë i fortë. Shumë i gjinshëm për çdo kënd. Të gjitha detyrat e familjes i bënte babai. Unë rria vetëm në shtëpi. Me çfarë merrej babai? Babai ishte bletar. A. Kishte një park bletësh. Aty në zonë babai im ishte model, domethënë deri në 7 fshatra kujdesesh ai për bletarët. I kontrollonte ai të gjithë. Ishte specialist i bletarisë. Ndërsa unë u martova, unë ndava e ndihmoja. Kur u ktheva aty, pjesë të vogël që unë shikoja, të ndihmoja babin që të mbijetoja, sepse s'kishim asnjë lloj të ardhmë. Kishe dhe vajzën. Po, në 2014-ën. Babai ndroi në jetë, po si thonë asaj që këtë qash për para, se qaja më shumë dhe të gjallët që kisha, sepse... Gjyshja ndërkohë ishte gjallë? Gjyshja ishte gjallë, edhe ngeli e shtrirë në krevat, sepse përjetoj keqë dhe ikën e djalit vetë. Qëfar bënit për të jetuar? Mas dikës babajt, më ngeli parku i bletë dhe për të kujdesë është a unë, ishte e vetë mja të ardhur anë familjen time. Jam kureshtar të di, sa ko ose sa dit pas humbjes e babajt ti vajtet e kë parku i bletëve? Unë më të kemë vajtur diku në bas një javë edhe dy javë, sepse për isja njërez në shpe. Gjyshën e kisha të sëmur në ngrishë, ma. Mamaja 70 vjeqë. Vajza 10 vjeqë ka qenë kërë ka vdekë babaj. Kërë i vajta edhe i pash, gati gjysma e parkut bletve, kishin vdekur. Kishin vdekur apo kishin ngordur? Kishin vdekur. Sepse për bletët nuk duhet thosh në ngordi. Përdoret fjalla kishin vdekur. Edhe kërë kam... Unë e dija, por e bëra... që ta theksoja fort edhe për telespektatorë. Edhe, kur shkoj atje dhe jam ullur duke qarë, në fakt, e kam thënë që e mori babi kësë metin me vete.
Po tani çfarë do bëj? Nuk ti kërkuan për shembull që na ishit këto bletët që kanë mbetur? Edhe kjo ishte një nga gjërat që unë më ka ngel akoma në mendje, po bën gati 10 vite. Po. Që në momentin që më vdes babai, nuk duhet më kishin dhënë një dorë për shembull bletarët në zonë, të vinin të thoshin Floret, ke nevojë për ndihmë? Nëse do i shesësh, ti shesim, nëse do që të kujdesesh për ato. Nuk erdhen? Asnjëri. Aty kuptova që babin e kishin dashur shumë edhe për interesin, që ai kontrollonte 7 fshatra me bletë. Edhe sa keq, dhe më thënë, sepse unë vazhdoj e ndihmoj bletarët kur kanë nevojë tani. Edhe duhet ta bëj çdo njeri, sidomos t'i japi një dorë njeriu kur është në vështirësi. Si vijoi jeta jote? Më vonë, pastaj e kisha vështirësi sepse s'ku do ta shisja produktin, mjaltin për shemb, ato bletë që më ngelën. Nuk më njihte njeri, me çfarë do ushqesha unë? Thanë, hasa në një kryqishash, nuk po dija se çfarë të bëja. Më marrin në telefon nga zyrat e librazhdit, ku më thanë përshëndetje, por e dinë që baba im jetonte. Ah, ti mbaj numrin e telefonit babit? Po, unë mbaja numrin e babit hap. E më thanë që bëhet një seminar në librazh për bletarët, e nëse ke dëshirë, do ishte shumë mirë që të merrje pjesë. Vajte? Edhe vajta, po thash si do shkoj, sepse në momentin që do dalja nga shtëpia, u do shkoj kjo grua e divorcuar. Ku po shkon? Me kë po shkon? Me kë po vjen? Po që rëndësi ka? Ne, ndoshta për juve që jetoni një qytet, nuk është shumë rëndësishme kjo se ku shkon tjetri. Po të jetosh në fshat si që jetojmë ne, është shumë e vështirë. Unë e kam përjetuar shumë keq. Edhe marrë djalin e Xhaxhait me vete, edhe shkoj. Vajta atje, bëshe një seminar, ishte një organizat World Vision. A, World Vision, si, sigurisht. Ata më lidhnin për shkakun siç është fermerët, i bënin bashk, i jepnin ide, i çonin diku për eksperiencë, për shkakun në çdo vend të Shqipërisë për eksperjenca. Po fermere kishte? Kur shkoj atje, i shikoj gati 20 meshkuj në tavolinë, isha vetëm unë. Mendova me vete sa mirë që mora këtë djalë xhaxhajt me vetes. Unë ndjeva keq, më thon drejtën, mi këtë figura më vinte. Po pse? Shumë keq, sepse po më dukshe sikur gjithë, për shembull, aty ku jetoja unë, po më shikonin që çfarë do kjo mes burrave. Nuk bënte vaki që një femër pas një lloj profesioni të shkojë dhe të hulet atje në tavolinë me burrat, për çfarë? Unë ishte, unë the mentaliteti e mbyll njeriu, e vret njeriu. Nuk e din se çfarë ti bën një njeriu me këtë mentalitet. Së di, domethënë kjo është jo ti hapësh dorën, ta vrasësh edhe e shpëton domethënë. Dhe çfarë ndodhi në atë seminar? Unë ndjeva mirë, në fakt, unë ndjeva keq se ishin meshkuj, po në fund fare thash sa mirë se unë marr një uri këtu, po si do t'ja bëj se merja do të djalin e xhaxhait sa herë me vete. Kalon pasaj ca kohë, edhe më thrisnin vazhdimisht. Edhe kjo më bëri që të dalit që nga strofka ku isha futur, se unë po mbytesha, domethënë, isha asnjë lloj rruge. Unë kam si thash dy motra, pa të janë larg, njëra është në Itali me fëmijët, e tjetra është në Greqi. Me burrin e me fëmijët. Edhe mas një farë kohë, kalon një vit apo vazhdoja me këto trajnimet, merja pjesë, e vështirë kisha, apo përballesha me diçka që ta lë, apo ta vazhdoj. Të mirat që merja jas diskutohet që një orit që kam marrë, shikoja parë që më të mira, shikoja eksperiencat ishin të mrekullueshme në fakt. Më vonë, më vjen një zonjë ke shtëpia. E, ajo kërkonte, ishte interesuar për fermeret, femra, më shumë. Në moment që kam biseduar, e kam ndjer veten me shpresë. Po pse? Sepse ajo zonja ishte inxhinier e pyesh me profesion. Si ka emrin? Lindita Kokonozi. Më thotë, Floreta, ku ke ngecur? Çfarë të në profesionin, në punën të në ke bletët? Si të hecën puna, edhe unë i tregoj historinë që e kam shumë të vështirë për mentalitetin që unë të dalë të marrë pjesë në një seminar. Kam një vit që shkoj, thash, po prap, jam në dilem të madhe, se si, thash, jam vetëm unë femër, thash, nuk vetë asë një femër tjetër në seminare. Edhe ajo më thotë, Floret, dëgjoj, thotë,
E kuptoj sot shqetësimin tënd. Të kuptoj shumë mirë sot. Un jam inxhinier e pyetur sot, atë kuptoj më mirë sot se kushdo tjetër sot. Se edhe unë të njëjtën gjë. Edhe më unë del shkoj në pyll sot me meshkuj sot. Por sot ti duhet ta thyesh mentalitetin. Je ti ajo që do bësh këtë ndryshimin në vendin tënd, sepse bën ti. S'ka kush ta bëj ndryshe. I them po si duhet ta bëj? Duhet ta bësh sot që të marrësh pjesë në seminare, në panajire, që të njohësh njerëz, sepse kështu do të ngeli produkti aty, nuk ka ku e çon produktin tënd, nuk të njeh njerëj. Cila është jeta jote sot? Sot unë jam transformuar një njerëj tjetër në fakt. Sa keq kur e them kështu, duke siguruar jam transformuar, si mund transformohet një njerëj? Po. Unë sot jam e ndjej veten të sigurt. E ndjej në vetes sigurt. Unë në çfarë do vështirësie që të gjendem sot në këtë ditë, unë mund ta zgjidh. Ku jeton? Jetoj prapë atje. Unë jetoj në shtëpi të prindërve të mi. Tani kam vetëm nënën. Dhe me çfarë merresh? Po me bletarin. Kam bërë një park model atje. Si shkon biznesi? Shumë mirë. Jam shumë e lumtur. Jam shumë e lumtur sepse nuk e shikoj vetëm nga mënyra që unë të pasurohem me bletaria, nuk është unë e mbaj bletarin më shumë për të ruajtur traditën e familjes të babait. Për ta ruajtur si diçka e ruajtur si diçka shumë të shenjtë në fakt. Vajza, sa vjeç është? Vajza është 21 vjeçë. Ah, e ke aty apo ka fluturuar? Është në shkollë të lartë. Po. Unë kam ndërtuar jetën, tani diskutohet, kam edhe maman time, jam rri po aty, në shpinë time, edhe parkun e kam aty. Sot ke ftuar? Unë sot kam ftuar shoqen time, Lindite Kokonozën. Nëse do ishte për të falenderuar, do e kisha falenderuar, e kam falenderuar një mira herë për balë, në fakt. Po që më ka nxjerrë tamam nga ajo strofka ime atje, që më ka dhënë atë zemrën, guximin. Sepse një grua nëse nuk e nxjerr veten nga aty ku është, askush nuk mund ta bëj. Ne ja kemi çuar mesazhin. Ja kemi çuar dhe le ta ndjekim së bashku. Çukës, një komunë që ndodhet midis Librazhdit dhe Prenjasit, një vend që shquhet për veshat e shumtë dhe njerëzit e mirë, si Lindita, të cilën e gjejmë në pushimin e drekës. Me shumë kënaqësi po shkojmë një herë për ta takuar. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje. Mundem një minutë? Po, okay. Atëherë besoj se ju jeni Lindita? Po, gjithashtu. Vi nga Dila Shqiptare, nga rubrika ka një mesazh për ty në televizionin Klan. Ua. Dur t'ju them se në telefonin tuaj ka ardhur një mesazh. Po tani po e shikoj. Unë ta lexoj? E dashur Lindita, të dielën jeni ftuar në programin e Dielës Shqiptare. Ka një mesazh për ty, Arditi. Po nga kush? Në fakt, doja të thoja diçka. Lindita, në fakt, se vinë gjërat kërë shikon një person, nuk është se ka bërë vetëm për mua. Unë këte e shikoj që njëri që se ke asë gjak, se ke asë jo vëgjeje, të vjen prapritur e të shfaqet si një dritë atje në fund të tunelit. Kur ti e kishe e rësirë, ajo me këshilla të saj është njëri kaq pozitiv, të dhënëron kaq dashuri, pa të parë, pa të njohur, pa nuk e di si të them, të bën për vete. Ja ta njohim, nëse ka ardhur, këtë do të na e tregoj Lora, e kemi. Ardit me gjithë energjinë dhe buzëqeshjen e saj, zonjën Lindita e kemi këtu. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Si jeni mirë, urdhëroni, urdhëroni. Përshëndetje. Së pari faleminderit që erdhët. Është kënaqësi. Edhe për ne.
Komplimenta për studion, shumë bukur. Që nga më bukur live se sa në televizor. Faleminderit. Merite Gaetano Castelli. Më thoni pak, ju ka që qeshur, ka që mirë, pse shef e rept, pse? Për shkak të pozicionit të detyres. Pësë më dukesh, pse në kosht i thuaj e rept, shef jeshtë sa e mirë që është? Për kë ke menduar? Fejtikisht, unë kam baru fakultetin në 2001, edhe kam pas 2000 keshat e mija, me njërën jam takuar dhe njërën e kam në Amerikë, ku gjatë gjithë kohës më thot, hajde, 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 mendoj se mund tjeta jo. Ja. Nga puna, nuk e mendoj. Po pse? Po sepse... Do shta nuk ngrien vetëm gratë një ditë, po ngrien edhe burrat edhe thonë, kemi një shefi që në merë shpirtin. E, ndoth edhe kje. Por që... Me këpuna në sot? Unë sot aktualisht kam një kolektiv shumë të mirë punë, punoj në bashkia Prenjës, ku pozicionimi punës është kërë inspektore pyjeve. Ndërkohë, inspektorët janë të gjithë meshkuj? Po, kërësisht, shumicat janë meshkuj. Ja unë bledh, 8 me 2? Jo dhe e shumë, po, dhe e diku. Mirë, shohim kush të ka ftuar sot? Pa tjetër. Ja dhe shohim bashkë. Uff. Më falë. Nuk ishte ashtu si që thash. Është mikja ime shumë e mirë. Floreta ka një mesazh për ju. Do ta dëgjojmë? Patjetër. Urdhëro Floreta. Un kam shumë njerëz të mirë që mund të kisha ftuar këtu. Shumë të dashur në fakt. Por ti je një mikesh speciale edhe meritoje një surprizë të tillë. E meritoje sepse ti nuk e bërë vetëm për mua, por ke bërë për çdo njeri. Edhe e dyta është që më ke gjetur në një pozicion shumë të vështirë të jetës kur je shfaqur. Ti e di shumë mirë se si unë isha e pa mbrojtur, e pa mbështetur, e pa që them, e pa rrethuar shumë nga njerëz. Kur më kanë nxjerrë, si thon asaj nga Jaguacka, edhe më ke dhënë forcën. Më ke thënë gjithmonë që Floreta, dëgjoj, ke për të mbajtur një familje, por dil që aty. Ti mund të bësh shumë më shumë. Më ke dhënë forcën që unë të përballem me çdo vështësi në jetë. I qenë mbështetja ime e vetme, edhe këtë ta bëj një shoqe që apo një person që ti nuk e ke në lidhje gjaku, unë mendoj që është shumë. Floreta na tregoi jetën e saj, vështirësit, humbin e vllajt, të babait, mentalitetin, bletët që vdiqën një pjesë e madhe e tyre, vështirësit, mënyra se si e shihnin, mënyra se si nuk ishin besim tek ajo, pastaj momentin kur ju u shfaqët në jetën e saj dhe i dhatë forcën për të ecur përpara, për të besuar në veten e saj, në komunikimin dhe mënyrën se si ajo ta çonte jetën e saj përpara, duke qenë dhe nëna e një vajze, dhe ndoshta ne nuk e kuptojmë, nëse nuk e përjeton një fenomen, mund ta perceptosh, por nuk e kupton dot deri sa ti jesh në lëkurën e atit që ndodh. Kështu që ne dëgjojmë për mentalitetet e ndryshme, për mënyrën se si sillet opinioni në zonat rurale, me një grua të divorcuar që mbetet, që fillojnë e shohin me një sy tjetër e tjerë dhe
Shpeshherë nuk kemi dhe vetë koshiencë se çfarë shkaktojmë në jetën e atij personi. Kështu edhe ne vetë flas për ne, nuk e kuptojmë deri në fund se çfarë është. Por ju që jeni atje dhe që jetoni, ndoshta e prekni dhe kjo mënyrë të vepruarit, kjo mënyrë të sjellurit, kjo shpresë që ju i jepni, është ajo drita në fund të tunelit, kur ti mendon që nuk e ke, por që vjen dhe që bëhet ajo drita e madhe që të ndriçon pastaj gjithë jetën. Shikoj sa ëmbëlsika. E, por nuk e pan të gjithë. Nuk e përkran të gjithë. Nuk e mbështetën të gjithë, ishit ju. Flor, faleminderit shumë, zemër. Nuk e prisja, sinqerisht. Ashtu sikur se dhe tjetë vetë që kam njerëzit e mi të familjes, që shumë mirë mund t'i sidhja këtu, por ndodhë që dikush në jetë të zgjatë pak dorën. Për ju është pak, për atë është shumë. Florën si duhet pak guxim. Pak shtytje në kuptimin që të kupton të vetën e vetë dhe për ta ringritur nga një mentalitet ku ishte dashje pa dashje, ishte përfshirë. Ashtu si që shprejt edhe ju që në zonat rurale është pak sa e tepërt. Edhe të ngujon ose të ndrysh pa çka motivimi dhe dëshirës që ti ke për të ecur përpara. Çdo njeri ka një moment të vështirë jete për ta përballuar jetesën. Sot Flora është bërë shumë e madhe. Atë bëri guximi i saj. Unë t'jam mirënjohës, të falenderoj, sepse ne kemi nevojë për njerëz motivues në jetë. Faleminderit. Floreta, ka ardhur momenti për qafimit. Një nga gjatë më të rëndësishme në fund është mirënjohja. Kështu që ku ka mirënjohje, pastaj të gjitha gjërat që vinë për para saj marrin në vlerë. Ndaj, momenti mirënjohjes tënde sot për Linditën ishte edhe një reflektim për të gjithë, për të bërë një telefonat tani në këto momente, kushdo dhe ti thot faleminderit dikujt që i ka dhënë dorën në jetë. Dhe për këtë shërben dhe ka një mesazh për ty, programi për cilin ju ftoj të na shkruani në numrin e telefonit 068 22 00004 apo në të gjitha adresat që janë duke shfaqur tani në ekran.